بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله فالندريمت إذا لفدريمت إتاكوين بتم الله عز وجل صلواتت ذا سلامت محمد عليه الصلاة والسلام باشا ذا مشير عز وجل وعلا شوف بيتا مبي فاميليا نتي مبي شوق تتي سنجر بسنك ذا مبي جيتا ذا شا باسوين ديري ديتنا جوكيمت تنروار وزر ذا موترا يمي ن ليجراتنا راضس تك سيكلي ليجراتها بيرلا بيغامبريكا Në këtë ligjërat kemi një ngjarje tjetër që ka ndodhë në kone pejgamberit alayhi salatu wasalam që këtë ngjarje në i përcjedh djali i miqës e Rasulullah sallallahu alaihi wasalam Ibn Abasi radiallahu anhume dhe këtë ngjarje ka regjistru Imam Bukhariu në sahihun e tij dhe Imam Muslimi thot Ibn Abasi në këtë ngjarje shumë interesante e cila ngjarje na tregon që në varr do të ketë dënime të dhëmshme dhe ka disa vepra që për to njeriu se ka qenë gjallë, nëse i ka vepru, për to do t'ja u pelogari edhe do dënohet në varë. Nëse jetë a varët është hak, është e vërtet, është jetë e berzahut, e cila fillon nga vdekja njeriu dheri në ditën e kiametit, kur Allahu do t'jep urdhur më urin gjallë nga varët. Thot Ibn Abasi, radiallahu anhuma, merë në nëbiju sallallahu aleyhu sallem, bi kabërejni. Thot pejgamberi alayhi sallam, kaloi në dy varre, do thot, pranë dy varreve. E tha innahuma la yu'adhaban wama yu'adhaban fi kabir. Këta dy janë duke u dënuar, edhe si janë duke u dënuar për diçka që s'kan pas mundësi me evitu veprën në fjalë. S'kan pas mundësi me u largu nga këto dy gjunohe të mëdha. Tha pejgamberi selam, amma ahaduhuma fa kana la yastatiru min al-bawl. Njëri prej tyre është duke u dënuar nga se sa ishte gjallë, nuk është ruajtur fare nga spërkatjet e urinës, kur ka urinu, nuk është ruajtur. Wa amal akhar fa kana yamshi bin namime, ndërsa tjetri ka bartë fjalë tek njerëzit me qëllim që t'i prish njerëzit mes vete. Pastaj thotë Ibn Abasi, pejgamberi alayhi salatu wasalam e mori një degë të njom, edhe thotë, e theu në dy shke degë, dhe atë dy copat e degës se i kishte i mbullë, thot pejgamberi, në të dy varret, edhe të pranishmit, kër e pan këtë rast, këtë veprim të pejgamberi, sa mi thanë, ja Rasulullah, li me falë të hedhe, o pejgamberi Allah, pse veprove, këtë gjest, tha pejgamberi, thot, ndoshta këto dega, desa jënë të njoma, desa nuk thohen, do të ndihmojnë, do të ndihmojnë këtëve dy personave, dhe do të valesojnë dhe dënimet e tyre në varë. E para për tyre është dobija që mund të marim nga kjo ngjarje në kone e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është se kjo hadith aludon se urina është e papastër dhe se njeriu obligohet në mënyrë papastërsueshme që të ruhet nga spërkatjet e urinës. Andaj, nëse e sheh që ruash më shumë nga spërkatjet e urinës duke urinuar në këmbë, urinon në këmbë. Po flas për burrat. Nëse e sheh që ruash më shumë gjatë urinimit ulur, urino ulur, nga sa shumica e rasteve urinimi pëlqet ulur. Përpasën se rrezikon njeriu që të ketë spërkatje të pikave të urinës në rrobat e tij. Andaj spërkatjet e pikave të urinës i ndytin rrobat. E sa so njëri merr abdes në shtatë dhe mbetet pa namaz, për shkak mos kujdesit të spërkatjes së pikave të urinës gjatë urinimit. Atë besimtari duhet të ketë kujdes, nga se spërkatjet me pikat e urinës është prej gjunave të mëdha. Nuk është diçka që s'ka mundësi me urujt prej saj, sidomos kohën e sotit që kemi komoditete të shumta. Andaj obligohemi që njeriu obligohet besimtari që të ruhet nga spërkatjet e urinës, nga se prej shkaqeve të dënimit në varr e që është prej gjunave të mëdha, që njeriu do të dënohet për të në varr, që plot për njerëz ndoshta nuk e din, edhe s'kan kujdes ndaj kësaj çështje, është do të dënohen për shkak pikave të urinës që kanë rënë në rrobat e tyre. Gjithashtu kjo na tregon që kjo hadith edhe shumë gjëra hadithe të tjera na argumentojnë se dënimi i varr është i pashmangshëm, edhe se do të ndodh, edhe duhet besojmë në jetën e varr, edhe shpëblimin, edhe dënimin e varë në saje të veprave edhe fjalëve të mira, apo të këshia që i kemi vepru, apo i kemi folë, Allahu na ruajt. Për të syje, këto dy gjunat mëdhaja,
për të cilat njeriu do të dënohet varr, është mos kujdesi nga spërkaqja e pikave të urinës, edhe dytja, bartja e fjalëve në mesin e njerëzve, me qëllim që t'i prishë ata dy njerëz. Pra tashu ka thënë Yahya ibn Kathiri, më shumë bën sherr ai i cili bart fjalë nga sa i cili bën magji. Sa i cili bën magji apo ajo mundet me ju drejtu një çift, një njeri dy, dhe sa i cili bën fjalë mundet me prish një fshat, një katund apo një shtet duke bart fjalë. Bile mundet me e fut në luftë shtetin me shtet duke bart fjalë, e që ato fjalë do thotë ndoshta shumë mica në rasave janë para gjykime dhe shpifja Allahu na rujt. Andaj ka thonë pejgamberi selam, la yadkhulul janna namam ose qattat, nuk do të hyje në xhenet barci i fjalëve, ai i cili bart fjalë mesin e njerëzve me qëllim që ti ftof raportet e tyre mes tyre, apo edhe ti ndaj, apo edhe ti prish raportet mes tyre, Allahu na rujt. Gjithashtu shifë qartë zembëgjërsia e madhe që e ka pejgamberi sa për këtë umet. Shpesher e gjejmë pejgamberin Allahu duke shku me i vizitu vorrezat, duke i dhonë selam vorrezeve, duke bua dua për ata që janë varre, me mja lesu Allahu dënimet, apo mja shtu shpërblimet. Andaj edhe, se, edhe pas dekës e tyre ka qenë kujdesur pejgamberi sa duke bua dua për ta. Dhe kush e lajmëroi pejgamberin Allahu që janë këta duke u dënuar, se kjo është gajb. E ka lajmëruar Allahu azza wajalla, se pejgamberi sa nuk e din gajbin. Allahu e lajmëroi që këta janë duke u dënuar. Më na tregu neve që këto dy dënime jonë për diçka që njeriu mundet me urujt për i tyre, bartja fjalëve edhe dyta kujdesin nga spërkatja pikave të urinës. Andaj pejgamberi selam nga rahmeti i madh dhe mëshira ti që ka pasur për këtë umet, i dërguar Allahu e bëri këtë veprim, e mori një degë, e ndau dysh, i mbodhi dy këto degës me qëllim që tu lehtësohet atyre dënimi, dhe normalisht kjo vlen apo është rast specifik vërtet për pejgamberin sa dhe nuk vlen për neve, do thotë me vepru këtë çështje, nga se është specifike pejgamberit të Allahu sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu pëlqehet njeriu që ti mbuloj mëkatet e të tjerëve. Mos i përmend me emër filani ka vepruar kështu, filani ka bërë kështu. Shikoni pejgamberin sallallahu alaihi wasallam e ka fshi apo i ka fshi emrat e këtyre dy banorëve të varrëve. E ka ditë kush janë. E ka lajmëruar Allahu kush janë këta. Por nuk i ka cek emrat e tyre në mënyrë që mos t'i lëndojnë njerëzit me fjalë edhe pas vdekjes së tyre. Andaj obligohemi që t'i fshihemi të metat edhe mëkatet e njerëzve, edhe kur janë gjallë, po sidomos kur ata vdesin, mos t'i flasim të metat edhe mëkatet e tyre. Edhe shifë qartë kujdesi i madh i shokëve të pejgamberit alayhis salam që ne kanë përcjellë në detaje çdo ngjarje, çdo fjalë, çdo veprim, çdo pëlqim, çdo udhëzim të pejgamberit alayhis salam. Dhe të gjitha i kemi të servuar në mënyrë më të mirë të mundshme. Duke përfshirë këtu Ibn Abbasin, Enes ibn Malik, Ebu Hurajrin, po edhe të gjithë sahabit të tjerë gjigantë të mëdhej, të cilët e kanë transmetuar fjalë, vepra, pëlqime, miratime, edhe udhëzime të Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam. Pra më neve ishte kjo ngjarje e dy banorëve të varrëve, të cilët kishin vepruar këto dy gjunoje, që realisht janë gjunoja të mëdha për të cilat njeriu do dënohet edhe në varr, edhe nesër për Allahu Azza wa Jall, dhe normalisht këto gjunoje nuk është zorë me urujt për tyre, dhe në sytë njerëzve duken shumë të vogla, mirë po të Allahu janë tronda për t'i vepru. Mos kujdesi nga spërkaqja urinës, që do thotë ta pamundson të jesh i pastër, ta pamundson me fal namazin si duhet, edhe dyta bartja e fjalëve me qëllim me i prish njerëzit. Dhe Allahu e ka llogarit gjunat madh, edhe pejgamberi selam për të na treguar që kjo çështje e shkatron, e rënon familjen, shoqërinë, fshatin, komunën, shtetin. Andaj duhet të ndalet besimtari nga këto dy gjunahe. Edhe gjunahe tjera, por në veçantë të këtyre dy gjunaheve të mëdha. Allahu na fal të metat edhe gjunat tona, Zoti na rujt nga këto dy gjunahe edhe mëkate. Keni kujdes nga bartja e fjalëve, edhe mos kujdesi nga spërkatja e pikave të urinës. Jeni të kujdesshëm se si e kryeni këtë, do thotë shlirim, se si keni këto nevoja fiziologjike, nga se mos kujdesi ndaj tyre vjen pastaj dënimi në varr edhe nesër para Allahut azza wa xal. Allahu na rujt për këtyre gjërave. Ajeti më së miri, alhamdulillahi rabbil alamin.